Me siguri e keni par filmin shqiptar Rrug të Bardha dhe deda që ngriu në shtyllu kam betur në memorie, si një kujtimi largët i atyre viteve. Vdiq për të mundësuar lidhjen me telefon të një zone të blokuar nga dbora në veri të vendit. Mirë po, subjekti i këti filmi që shfaqej shpesh në televizionin e vetëm të vendit është marrë nga një ngjarje e vërtet. Një ngjarje e dhimshme me protagonist babai në 5 fëmijëve fare të vegjel, të cilët pas vdekjes tiu detyruan të rriteshin jetim. Kështu, ngjarja reale nuk ka asnjë lidhje me pjesën e parë të filmit, pra nuk ka ded që çande arra në hyrjet kinemas, nuk ka humor me shok, nuk ka takim me atë vajzën që ja donte zemra. Krejt ndryshe është ngjarje ndodhur në fshatin Domgjon të Mirditës. Ca trokullimat forta hapash, dy silueta, një gigande dhe një fare e vogël, babe birë, të ngrirë deri në palc. Ka një përcjellje të dhimbshme nga një fëmijë, të cilin pjesa tjetër e jetës do ta fshikulloj me fatin e një jetimi. Në fund ka një përshëndetje, kujtes ndaj të birit të mos ngatroj rrugën në kthim për te shtëpia. I mat quhej Pjetër, Pjetër Lezhdota. Ishte 45 vjeç dhe në atë kohë ne banonim në fshatin Domgjon të Mirditës. Rrëfen Zefleshi, pikrisht ai djali 5 vjeçar që në ngjarjen reale, mëngjesin e 31 dhjetorit 1966, shoqëroi tatin deri në fund të shtëpive të fshatit. Familje varfër kishte si burim jetese vetëm rrogën prej fillrojt si Pjetrit. Ndërkohë që gruaja e shtëpis, Liza, nuk punonte, pasi kujdeset për fëmijet, më i madhi 8 vjeç, dhe më të vegjli dy binjak motak, djale vajzë. Ishte mëngjes i ditës së festës së vitit të ri, 31 dhjetori 1966, kur Pjetri u bë gati, veshi çizmet e mori pajimet, këmbalecët, mushaman, aparatin telefonik, dhe u nis për në punë. E kishin lajmëruar se linja me kuksin ishte prishur, duke u veshur më tha që të shtroja tryezën dhe darka e festës së vitit të ri, të niste edhe nëse ai do të vonohej. Gruaja shpjegon se në kohën kur Pjetri humbi jetën ishte vetëm 29 vjeçë, dhe se drithrohej sa herë që ai nisej në përbor, të rregullonte të linjën telefonike me kuksin. I ke martohu se si vjet do ngel në bor, i kishte ngrira i gjakun edhe ati i mëngjezi, kështu më thoshte gjithmonë, sa herë nisej në punë, dhe sa në bëhesha gjysmëriu duke e pritur. Si pas Lizës, me Pjetrin ishin martuar me shkuesi, por gjithsesi ajo e kishte njohur edhe më parë fillrojtësin. Në kohën që ndodhin ngjarja, ata ishin duke ndërtuar shtëpinë e tyre në Domgjon të Mirditës, madje sa po ishin futur në dhomën e vetme të rregulluar. Nuk kthehen pa e lidhur linjen, kishte qenë fjale e fundit që nëna e 5 fëmijëve ka dëgjuar nga bashkëshorti, por në pritje që Pjetri të kthehej, fëmijët dhe nënë e tyre do të shtroheshin darkën e vitit të ri, pa njeriu në tyre të afër, tërsa ushqimi ishte konsumuar si në darkë zije. Gjatë gjithë natës Liza nuk vogjum në sy, duke menduar më të keqen, ndërko që në mëngjes lajmi se linja me kuksin ishte rregulluar i kishte sjell shpresë, por nuk ishte thënë që Pjetri të kthehej aq asaj dite dhe natës tjetër. Dikur ishin hapur fjalë se ai ishte arratisur për një Jugosllavi. Pas njave i tha nënës se dyshohej që Pjetri kishte tradhtuar atë dheun për t'u arratysur, kështu rrëfen Zefi, djali i madh i fillrojtësit nga Domgjoni. Një javë pas zhdukjes së Pjetrit në fshat erdhën ata të sigurimit të shtetit dhe u hapën fjalë se gjithë familja jon do të arrestohej. Tregon Liza duke këmbgulur se në të njëjtën kohë ishte gëzuar shumë. Unë kërcënimin që po na vinte e mora me gëzim. U gëzova pasi mendova se Pjetri ishte gjallë, sepse ata të sigurimit kishin mundësinë e informacioneve të sakta, rrëfen gruaja që ishte përgjigjur njeriu që kishte sjell lajmin. Vetëm ti e gjallë Pjetri, pa le të shkoj në burg. Grupet ndryshme nga fshati ishin nisur të kërkonin gjurmët e Pjetër Leshit, duke ndjekur linjën e shtyllave që mbanin telat e telefonit. Por penguar edhe nga bora që atë dimër kalon të mesatarën 2 metrë trashi, njerëzit që kërkonin nuk ishin pasur fat të gjenin trupin e fillrojtësit. A ishte gjetur vetëm pas 5 javësh, në kolosh të kuksit, në fillim të shkurtit 1967, nga një bari dhe falë shkrirjes borës, që bani e gjetit pa dëmtuar. Gojdhënat e zonës thoshën se trupi njeriut nuk prishet derisa ta shoh dikush. U gjeti ruajtur nga bora, në njërën nga shtyllat. Grupet shumë të kërkuesve që kishin kaluar si për pa e vënë re, rrëfen Zefi, i biri. Erdhën përfaqësuesit e shtetit që më dhanë lajmin e gjetjes së trupit të Pjetrit. Erdhën nga kuksi, pasi Tirana ishte largë dhe rrugët ishin të bllokuara nga bora,
rrëfen Liza, një nga momentet më të vështira të jetës saj. Një moment kur mendja kishte nisur t'i bënte llogari të vështira, kishte 5 fëmijë të mitur për t'i rritur krejt e vetme, ndërsa kohët ishin papërballueshme mes një varfërie ekstreme dhe përpjekjesh për të siguruar vetëm mbijetesën. Trupi i Pietrit kishte mbërritur për t'u varosur në dombgjon të mirëditës nga kuksi, pasi ishte bërë autopsia zyrtare, kishte mbërritur i mbyllur në arkivol, ndërsa Liza dhe prindrit e Pietrit, të cilët ishin ende gjallë, nuk ishin këmbgulur të hapnin. Nuk këmbgulëm se na thanë që trupi është dëmtuar, por edhe nuk e hapëm që të mos e shihnin dashaketje të rëfen Liza. Shpejt lajmi i gjetjes së fillojtësit të ngrirë, pasi më parë kishte menduar të bënte punën e vet, duke lidhur linjën e dëmtuar telefonike me kuksin, kishte rënë vesh të krerëve të shtetit komunist në Tiranë. U kishte rënë vesh në një kohë kur propaganda rastet i ngjashme i kërkonte me qiri, i kërkonte për t'i bërë shembuj, frymëzim për tjerët. Shembuj frymëzimi për të drejtuar turmën atje ku ata kishin paratësaktuar të shkonte. Varrimi u bë madhështor, me shumë respekt. Dërsa Enver Hoxha na dërgoi dhurata, rrëfen Zefi, që edhe pse në atë kohë ka qenë vetëm 5 vjeç, betohet se pamjet vizive të ngjarjeve i ka shumë të qarta. Ndihma nga shteti nuk ishte vonuar të dukej. Sipas Lizës, kooperativa kishte marrë një fond për rregullimin e shtëpisë së mbetur në mes të fillrojtësit Pietër Leshi. Shtëpia u bë model, e bëri shteti me fondet e veta. Me të njëjtin fond u blen edhe pajisjet e mobilimit të brendshëm. Kuptohet, mobilim si në fshat. Me urdhër nga lartë e shoqja Liza ishte punësuar si centraliste, një vend pune që kishte lidhje me atë të shoqjit të vdekur, ku kishte shërbyer edhe pas fitores demokracisë deri më 1994. Por edhe fëmijët ishin ndihmuar për arsimim. Fëmija më i madh i Lizës dhe Pietrit, që ishte vajzë, ishte dërguar nga shteti të përfundonte shkollën pedagogjike, ndërsa vetë Zeti kishte mbaruar gjimnazin për të nisur punë si geolog. Surprizat nuk ishin sosur. Në të njëjtën periudhë në shtëpi troket edhe një letër e shkruar nga vetën Enver Hoxha. Në letra i shkruan dhe praktin heroik të babait e tjera të ngjashme. Njëkohësisht, kooperativa e Domgjonit kishte marrë emrin Pietër Leshkola. Ne nuk dinim asgjë që për Pietrin ishte bërë një film, rrëfen Liza. Ndërsa si pas Zefit, filmi ishte realizuar në vitin 1973, pra rrëth 6-7 vjet pas ngjarjes. Por filmin fillimisht do ta shikonte vetëm Liza. Filmi më rikujtoi Pietrit. Ishte e dhimbshme. Mos më pyesni kot se nuk qava. Kisha qar boll deri në atko dhe nuk më dilin më lot. Pastaj njeriu duhet duroj. Un jam mirditore dhe kam ruajtur respekt për zakonet. Fëmijët e kishin parë filmin pak vite më vonë, më 1977, ndërsa surpriza më e madhe ishte shnuar në dasmën e Markut, djalit të dytë të Pietrit dhe të Lizës. Në dasmën erdhi vetë Ricard Ljarja, me ca të tjerë të kinostudios. Ishte një ditë e vërtet gëzimi, sepse Ricardi me figurën e vetë në film, na dukej si ta kishim baba dytë, rrëfen Zefi, duke shtuar se marrëdhëniet me artistin e njohur i ka ruajtur deri vonë. Ja pra, kjo ishte historie e fillrojtësit, shkruajtur nga autori Ferdinand Dervishi dhe publikuar nga telegraf.com. Faleminderit!